sa e ka goditur? Sigurisht që ajo është privimi i lirisë është forma më e dhunshme e dëmtimit të njerëzit për sa kohë është gjallë, ha? Më e rëndë se kjo është vdekja pastaj, po privimi i lirisë është gjë më e rëndë. Por ai është një njeri disiplinuar në regjimin e tij dhe i aftë adaptohet, krijon regjimet e veta. E vazhdon atë xhiron te terraca? Po. E vazhdon çdo ditë. Po. Dhe kur bie shi e vazhdon brenda në shtëpi. I paparësh. Dhe i bën gjithmonë 10.000 hapa. Po, në gjykimin tuaj zonja Maltezi, e fundit kjo se e di që e kemi te kaluar kohën. A do ishte më mirë që zoti Berisha mos ta kishte mbyllur kështu karrierën e tij? Nuk kishte zgjedhje. Ai s'ishte çështje zgjedhje. Ajo, kur ai kishte thënë se ka përshtypjen Iliaza i tha që do iki ose jo më falçani tha që nuk do iki, asnjë nuk besoi që Berisha do iki. Ai iku gjallë një herë. Ai iku në 2013, dha dorëheqje nga çdo gjë. Tani Argita. Po pra. Iku. Ai shiko, e vetëm ai gjë që ai ka qenë një njerëz gjithnjë i apasionuar me politikën. Edhe shiko, edhe kur kemi qenë në komunizëm që atëherë smire një njerëz me politikën e brendshme se ishte një censurë ashtu, ai ndiqte politikën në Kosovë. Çfarë çfarë ka pasion ai? Ai ka pasion diskutohet. Ai po ai nuk njeriu ka të drejtë. Njeriu ka të drejtë të lexoj, të analizoj dhe të flas. Nga që shkon ti, nga që shkon në bazort amerikan para në zyrë te kulla këtu prandaj. Kështu që ai do të thënë e ka dhënë atë shumën që ishte piku, nuk ju ofrua zgjedhje atje, ti një ditë bukur, 8 vjetë mbasi kishte ikur nga pushteti, pa asnjë provë, pa asnjë fakt, pa asnjë gjë, i thanë jenon grata për korrupsion. Mirë fakte, fakte kemi, po si themi. Shkojmë tjetri, tha, kemi për korrupsion. Mirë fakte, sepse do përshtatemi me qëndrimin Amerikan. Sepse ke lidhje me Fation Dautin. Pasaj tha, ups, nuk ke lidhje me Fation Dautin. Po, fakti që s'ke lidhje me Fation Dautin nuk do të thotë që s'ke lidhje me grupet kriminale. Pastaj tha, nuk kemi fakte për grupet kriminale, po fakti që ka lidh, fakti që lidhet me Dautin, do të thënë që nuk ke lidhje me grupet. Kur është data e gjyqit? Të gjitha këto gjërat ka përcim, ja ta them. Të gjitha këto kapërcimet çfarë treguan që për këtë njerëz që ka pasur thesin e buxhetit shtetit për nuk e di se sa vite kur ka qenë qeveri e kur ka qenë president, pra ashtu sa ka pasur, nuk kanë asnjë fakt. Sot i thonë që dhëndri ka marrë 410 metra katror. Trashëgimi. Okej, okay, Iliaza, ti duhet të gjyqi, ka një gjyqi në që është. Gjyqi është bër, nuk është gjyq në kuptimin e gjykatës, ai është një komision qeveritar. Po, komision, se i thash gjyq, po. Është bër dëgjesa në mars, të presim vendimin. Çani, ke një batutë të fundit? Kam një batutë të fundit, në fakt. Unë mendoj që edhe pas 100 vjetësh ata ndorojnë në atë kohë, sepse nëse s'do ketë shkatrim total masiv dhe të zhduket çdo gjë, dokumentet tu janë, arkivat tu janë. Këto gjëra ja kanë në gjurmë, këto që po jetën e tani. Unë jam i bindur që, pavarësisht nga të gjitha, pavarësisht se sa të pro dhe kundër janë njerëzit në Shqipëri për fatin e Zotit Berisha, fatin politik të ti. Unë mendoj që kjo, një ditë, pas 100 vjetësh, pas nuk di se çfarë, do konsiderohet si një nga faqet më të errëta të historisë shqiptare. Dënimin e liderit të opozitës me anë të një mjeti represiv të diskutueshëm që është drejtësia. Një gjiru duhet haruar. Në gjithë botën dhe këtë e thonë mendjet e mëdha politike që kanë qenë dhe president të SBA-s dhe president të gjithë vendeve më të fuqishme në botë. Presidentët, aty ku janë Republika Presidenciale, apo kryeministrat, aty ku janë Republika Parlamentare, nuk i çon drejtësia në shtëpi, i çon vota e popullit. Rasti Berishës, prandaj them, do ngelet një faqe errët në historinë e këtij vendi dhe këtij rajoni, sepse të gjithë nuk do harojnë që në fakt Berishën nuk e çojnë në shtëpi populli, e çojnë drejtësia. Dakor, e qartë. Zonja Maltezi, e te kaluam kohën. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot. Faleminderit.